Me 19 prill, do mon 4 dit mas i kanë ngrit këta, kanë fillu e timet, me 19 prill 2000 pasu me, të një kanë letër e Uleksit, shefit e Uleksit, dhe vendeve mike, me cilat kam kërku që kjo lonë trajtojt prej, këto e rastet e mi e trajtojt prej uleksit, sepse këta me urdhër politikë cilit i rrinë të mrapa, i rrinë mrapa shefat e Lumezit, si që kam spjegua edhe herave tjera. Kështë uh, janë shefat e Lumezit? Ashime e pacolit, dhja dhe këta do të dojnë të me eliminën mjërë administrative pej, prej skenës politike. Dhe ngritën akuza fiktive, dhe më të mamë si kënë procesin e Franz Kafkës. Dhe une, shefi të uleksit atëhere edhe më ka këty përgjigjen, i ka thonë kjo, kjo është gjansën në aferën Dreyfus të kjo është të mërë, dhe më në pabesur për mjërë fiktive, këto rastë mund të ngritën gjithë kuj, dhe më në vetëm se ka qenë në dy pozita dhe pjërë dhe në sinë gjukatë kushtetusë, sin ajo periud dhe mon që unë i kam uhec, kanë um, në rajon këtu spaku, në rajon sëpse e di me kolekte, rajoni të rajonit, si rektor, si sek kërëtor gjukatë, jëmë një jashtë zakonisht superior, unë dhe bashkëpëntorë të mi.